Sali Berishën dhe Ilir Metën i akuzon se vdekin e larë kurtit po e shfrytuzojnë për të destabilizuar vendin. Kryeministri Edi Rama i qua një hena kryetarët e dy partive opozitare, që për qëllime personali kryojnë tensione për një njëjarje për të cilën policia e shtetit nuk është në te kalim të detyre sësaj. Njërës hiena të cilët arinde i mpikën sa të shyën në televizor, nga mgjesi dhe indark, kufoma, duke bërshmos që të ngrenë tymnarje, në bas tymnarje së të ngrenë tensionit dhe në bas tensionit të ngrenë zjarin e urejtjes ndaj i policisë shtetë. Dhe prokuroria në zjerë, bashkë me policin konkluzionin që këtu s'kemi të bëjmë me asë një loj të i kalimit e, masës nga policia shtetë. Pre di ramën, jina janë edhe ata që i mbështesin, duke ju referuar qytetarve që dollën brëmjën e së premtës në protesën e thiru para Ministrisë e Brëndshme për umbjën e jetës e 32 vjeqarit. Si mund të besohen këta hiena, kur janë në gjëndë i ta marri një kufom, ta shqyën në syte Miletit, dhe qa shqiptarës janë ta qyruve në braba këtu. Mund të keshë një mija arsye që ti thuash lanet si këterë qeveris, po ska arsye në botë sot që të dheshë mas hienave. Kur njeriu kthejt në hien, nuk bëhet më njeri. Dhe kur njerëzit shkojnë në braba hienave, rezikojnë të bëhen dhe ata hiena. Në bashkëbisedimin me fermerët e fjerit, Krye Ministri e bërri edhe një të qartë, se nuk do të ketë një rritje të dytë të pagave të pedagogëve, pas protestës të dytë komtare të lajmëruar për të anën e 24 të torit. Shumica e pedagogëve janë në auditore, ka të fakultetet tëra që se ka ndërprerë mësimin në asë një sekondë, në asë një klasë. Këta nuk janë, këta janë një pakicë, në ndretimin e një shikësi, një figure të shikut që e thodhe me krenari që kam qënë shik, letjet tjetë krenar për shikun sa doj, dhe të një grushti, të një grupi, të një turme, që nga foltoria delë, në për të universitetet dhe bënë shfaqe si kur brënda për bëtë namë. akuzën se partia demokratike është në bështetës e rusis, pasja jo në 2011 në këshillin e Evropës, votoj pro rezolutës që akuzon ishtë drejtuësit e ushtrisë shërimtare të Kosovës si trafikantë organeve njërzore Edira Rama tha se ende nuk është zbardhur e gjithë mështetja financiare që Rusia dha për demokratën në 2017 në shumën e 500.000 dolarëve.